Ola, mirë së ardhët. Faleminderit shumë që jeni bashkë me neve sot. E janë dhe ratoni, ju lutem. Si keni qenë gjatë kësaj kohë me shëndet fillimisht? Faleminderit për zotit, mirë. Më vjen mirë që keni qenë mirë. Do doja para se gjithashtu të nisja me një fakt shumë interesant, sepse kur punon për më shumë se 40 vjet, pensionimi duhet të jetë pak i rëndë. Si ishte faza e pensionimit për juve? Bismillahirrahmanirrahim. Falenderoj Allahun që më ka mundësu me punu me fëmijë 4 dekada. Dhe me thonë, në imë mësu me thonë me imësu, po unë kam posë parasysh edukatën para mësimit, gjithmonë. Dhe jo mundu që atyre t'ju ofroj një edukat, mirë pëllët, atë sa kam pësëdu dhe dituri, normal e që. Një pyti që më bëtë ju më ka bëhë një mësuse, zëti ndërruft ato, kur erë momenti ndarja, tha, syshe ndinë vetën, ka kishe dëshiru tash, me vazhdu, apo jo? Unë i thash, si kur më kishë mundësu, të të kisha vazhdu me shumë dëshirë. Do të vazhdojnit edhe tutje? Po, do të vazhdoja. Nuk e di ashtë e përgjigje për juve. Sigurisht që po. Mirë, po tani, deshë të zotit dhe mua pru një variant, prakt, zhjolla një variant tjetër për mas me undalë, për arsuj se dëshira për librin, kur të punojsh 20 vjetë me librin, nuk largohet letë. Shtu që me ndova, që ka me bom, her pas të herë, ledzoja literaturë fetare, edhe literatura tjera, vazhdimishtu që, thash që ka të bëj, po shëf që këta të rritë, po i kryjt ka dy fakultete për një kohë të shkurt. Mërë në kam baru një fakultet vitet 70-ta, fakultetin atëherë filozofi. Që ka qenë krejt ndryshe prej tash, besoj. Jo krejt, jo krejt. Bashkë për ata, unë në deshta me shku me po qysh është sëtët, qysh ka qenë diku. Do të flasim në detaje për këtë, për emocionalisht, se përjetuat largimin nga nëzënsit? Po pak të tregova, jo letë. Ndarja me nëzënsit shumë e rëndë. Për mu, personalisht, ka qenë shumë e rëndë. Edhe sëtë kësa e ditë, korespondoj me disa nëzëns, edhe me disa nëzënse, her pasër online që pithojnë tash. Dhe me thonë, imbojmë lidhjet, ka pak shkëmbim, kështu mendime, ideje, rrëth edukatës kërësisht. Por, kur ishte vendimi që ju vendosët, faktikisht vendimi përfundimtar, për të këthyër sërish, për studiuar sërish, edhe për të bërë edhe njëherë student? Duke qenë se 20 vjetë, ke qenë ai që ju ke ligjëru studentve, tash për këthyër sërish në bankat shkollore, kështimish po them. Êshtë një thonë një djetarme, që thonë, zdo njënë është në zënës, ose kërkuësit diturisë. Pa ma parësysh titullin. Pra, zdo mësus është edhe në zënës. Jo, zdo mësus më tjetë mësus. Por mund të arritë. Një vit para se të pensionuam, e kam bo këtë hapë. Një vit para se të pensionuam. Më thonë, jam registru në fakultetin PSI, fakultetin studimeve islame, me korespondencë këpë të gëtë, sepse nuk isha mundësia të rrejkut, pas isha në punë. Edhe fillova, dhe me thonë, dëshira ime tish e të studioj diqka në aspektin petar, po edhe me interesën të shumë gjuha arabe. Për arsuj se kemi pas një lomë nga maheret atërë në studime gjuhët krasimtare. Që që unë kam dëshirë me i krasu gjuhët shumë, edhe jam të bo një krasim, në shala të bëj një shkrim, mes Shqipës dhe Arabishtës. Që që e fillova edhe nuk mungoj suksesi, sepse unë nuk pritoj me punu me libra. Për që shishte kjo ndrimi i roleve? Në zënës, mësu të thamë, është pak, po mund me dojtë që unë përpi që më ka modestia t'jem, shtu që një njëri, nëse është pak modest, nuk e ka problem. Sigurisht. Herë t'jetë në zënës e herë mësus. Dhe këto jo kom thonë edhe në zënësve, jo mundu dhe ata mi shty që ka njerë ata me dollë në vendimin atje, e unë me dollë me ullë atje, në njërë që pak me lirua ata edhe me pa se sët jenë zënës njësër mund të bësh një mësus, po edhe nëse bësh prap një nëzënës, edhe kam pas një shembol, më kujtohet, kemi pas në atëherë në fakultetet, në të vite, e di që edhe ata profesorët tonë, më njerë shku me prezentojshin para një profesorit tjetër, edhe aju mban të mësim, bile aji që ka ishë interesanti shumë ajri se këta. Shumë ajri, shtu që këta ndërgjëshin me vëmendje, thash, po javë lejka. Ishin vetëm arsye që i përmendet që vendose për shkenca islame, apo ka edhe arsye të tjera? Po, unë e kam dashtë dhe më thonë fejnë vazhdimisht, edhe mendoj që njeriu është shumë i zbrazët shpirtëresht nëse nuk është fetarë, është mendoj. Sepse, para së gjithash, e mbush shpirtin me gjonat dobishmit mira, edhe u shqesh normal me edukatë si cilësh, e para punë ndaj Zotit, ndaj vetës, ndaj tjerëve. Këtë tre kanë është shumë e rëndësi.
Nëse këtë rakon shpërmbahemi, atëherë sukseset nuk kanë më mungu. Nas një drejtim tjetër, ju vetëm fetar. Zotri Zhdrilla, ju e tha që keni qenë për 40 vjet me libra në dorë dhe sigurisht për me i pas librat edhe në këtë kohë nuk është problem, për me mësu, a është problem, tamam me u këthy teorisë dhe me mësu, ashtu si që kërkohet, për me i kalu provimet e caktume? Jo, nuk është problem, po për mu është pak dhimë se që studentet e tashtë moshës adekuate po pritojnë me lecu. Po pritojnë me lecu. Apo të thirin profesorat profesor? Po, disa prityre, po sepse din, po studentat më thrasin ma shumë, edhe i falenderoj këtu, në shtasësht vendi, po më respektojnë shumë. Edhe studentet, po edhe profesor. Po, pa ne i privilegjët, kuptohemi. Unë nuk lejoj privilegjët, në asnë mënyrë. Po thëmë prapë, nuk kam pas probleme dhe nuk kam probleme me lecu liber. Pa marë parësysh sa është i trash. Këtë nuk e kam probleme. Shtu që mirë po të tritë, po vrejtë që po pritojnë. Ata po kanë qevë shkurt, pak me lecu, me nëzirë për qatë për internetit, diska dhe... Ju e tha që keni qenë shumë kureshtar me i po edhe dalimet atëherë dhe tash. Mënyra qysh është kryer fakultetit dhe ju e dini shumë mirë dhe qysh tash. Cilat ishin dalimet më të mëdha që ju i vrejtët në këtë kohë? Nuk isha thonë që ka dalimet të mëdha. Po, kjo që e thash, edhe ka ndërrua dhe rëthona, dhe me thonë. Me thonë, tash, sa e këmbrejtune, pak janë prej atyre që lexojnë libra. Kur them libra, dhe që studiojnë, dhe me thonë. Sepse është letë se të me kalu një problem, qështë tash pare me do temat shkurta, me do informata shkurta i nxerë, qëfë prej libri, qëfë prej dikun tjetër, edhe për gaditësh nuk është problem. Mjë po, marja një informatave dhe leximi ka ndalim. Ka ndalim. Kështu që atëherë nësë kemi pas këtë mundësi, edhe për të kishëm dashë. Kemi pas pa tjetër librin për para dhe dashët me lexu librin, edhe dashët me njoftë lëndën për me kalu. Në fakt tash informacionin e gjenë, po sa ta hapësh kompjuterin edhe në formën më të lehtë të mundshme. Si ishte reagimi ndoshta i rrethit familjarëve kur u tregove që po kthehesh edhe një herë në fakultet? Po, shumica e në që litë dhe disa nuk kam besu përgjithsi, po unë e kësha vendos edhe pata dëgju, nuk kam njoftë, po pata dëgju që ka të mëshuar cilët studiojnë, bile ma të mëshuar se unë. Pata dëgju që ka në disa universitetet e kësha vërpjane që studiojnë, edhe pëse s'kam. Shtu që thash pëse jo, edhe pëse të rishë këtë, mirësh me diska edhe javlen. Edhe një shtysë që ka ndiku me të në drejtën, në thashë, kam pas informacione, kërë thamë informacione dhe kam lexu literaturë bashkëdimisht për çështën fetare islame kryesisht, mirë po deshta me ju këthu institucionit. Për arsysë se gjdoj institucion është sa do këta u ka vlerën e vetë, në dije, për shëndat aspekt, se sa kështu i pavarë të jesh. So e keni pas notën mesatare në këto dy vitet e para që i keni përfundu? Valla, nuk e kumë matë. Veç e di që kam qenë student mesatar, edhe atëherë, edhe tash jam. Mesatar, ju as po është e as krejt naltë. Gjaty në mes dhe me thonë, të që ishtë silën dikon. Pra përsisht. Qka pas studimeve, zotri Zhdrilla? Pas studimeve, din vëzot i qka. Me gjitha të nësupëzoj që duhet i kesh disa plane pas përfundimit të fakultetit. Kam, kisha po dëshirë prap të jemë sus. Dhe më dhënë ajo nuk më hiqet, endës më hiqet që t'jem pësus. Për kundë rëzi që edhe jam nëzënës, për edhe kësha dorë t'jem e pësus i dikujt. Amo ajo që kam mësë shumë të kam dëshirën është me ju dhëmë të rive edukatë. Për arsysë se dalimi që është sëtë me t'kallurën që thëtë ju, është ajo që atëherë kemi pasë. Ma shumë mësim edukativ sa sëtë. Sëtë ma shumë ka mësim vetëm arsimor. Jo edukativ. Nuk e di pëse. Nuk e di pëse, po mendoj që edukata gjithë në vynë. Gjithë në vynë. Po vërsisht që ju keni një lidhje të veçant me fenë dhe zotin mbi gjitha, ju nuk keni imponuës në shoqëri, qka është kjo më e rëndësishme? Për e kuptaj pytjen mirë, që është imponuës? Imponuës në idet, në bindjet e tua me i transmitua dhe me imponuët e të tjerët. Nuk ka imponim, për arsysh se vetë Allah në Koran ka thonë, nuk ka imponim në fejë, nuk ka imponim. Gjithçka është e lirë, aqë që do në merë, aqë që do në se merë. Mirë për duhet me i shiju vlerat. Vlerat duhet me i shiju dhe me i zgjedhë. Se cilë njëri ka drejt me zgjedhë. Edhe duhet me i shiju vlerat, e pas taj i ti janë afrën dikujt. Nëse e merë, s'kur ushqimin, e merë. Se merë, nuk bëhet nami që se merë. S'ka nevoj. Për kundra zgjedhë, në aspekti pëtarë është liri me zgjedhë. Po jo, jeni praktikuës i fesë islame? Jam praktikuës, më ndonëm, ti jam praktikuës, ashtu sa në kanë ngarku zoti po jo, edhe në të kuptimin,
praktikues me dëmtu vetën, sepse islamin nuk thret në garkesa që zbohën, nuk thret në dam, nuk thret në vetë izolim, nuk thret në këto. Thret në një shoqëri të lirë, në një komunikim të lirë, në një besim të mirëfillt, normal, i cili ka dobi për shoqërinë shumë, sidomos në edukim, moral, posaçërisht. Po si e sheh lirinë që sot e kemi në Kosovë përgjithsisht? Po, liria e pikës së pari, është domthonë duhet mi falenderu Allahut që na ka mundësu me arritë deri këtu. Me mundin tonë, po edhe me ndihmën e të tjerëve, arrije gjithçka. Edhe unë kam qenë një prej pjesëtarëve të atyre që kam i mundu me kontribu sa të pak gjatë luftës. Ndërsa, nëse kthehemi edhe një herë tek fakulteti, pritet që ta përfundoni edhe 2 vjetë, nëse s'ka bëja. Edhe një vjetë. Edhe një vetë studime i keni. 4 vjetë është po. Tash jeni në vitin e tretë atëherë. 4. Do të thotë si vjetë e përfundoni. 4 vjetë i ka. Dhe ju jeni tash në vitin e 4, thuaj se në përfundim, pas ka përfundu krejt. Por, dëshironi që të vazhdoni të jepni mësim pikresht në këtë lami, apo të ktheheni sërish në lami të tjera? Kjo nuk lejo, tash, dhe më pas pensionimin nuk lejo është me punu. Më tash si dëshirë po, po nuk lejo është me punu, dhe sa të rritë presim atje. Edhe si kusht tisht lejo, unë ja kësha lëshuveni një tri ose një tri, e përshan. Që të punë anaj. Sepse mosha e bënd vetën, normal. Me gjitha që ndihen i gati shpirtrisht dhe fizikisht për me vazhdu punën. Po, dëshira është në shtatë diska tjetër. So, ajo praktika. E shoh që e keni shumë dashni për profesionin që e keni pas. Pa dëshim. Shihet në fytyrën edhe reagimet e juja. Po, profesionin, nëse nuk e do, nuk do të me zgjedhë. Pra, edhe duhet t'jesh korrekt edhe vullnet edhe korrekt duhet t'jesh në punë. Unë vazhdimisht me kolegët, nga pak jemi nga të smu, jo për tjetër vetëm se s'kanë, disa, s'kanë qëtë bashkorek, në punë ju kom thonë që mas pari këni frikë zotin se zbën me lonë punën mëngët. Edhe drejturi është taj që mërë masa funit, po adhe në drejturi së të rënë gjithë të krytë. Është e vërtit, asë kush nuk rënë gjithë mund të krytë. A, dikush të rënë gjithë të shea, kështë që nëse për këti parimi njëse me, kur kush kishë me lëshu fërt petë, në atë kuptimin s'kish me bolë shimit më dha, se peka pa këllëshojmë gjithë, njerëz jemi, gabojmë, harrojmë. Zotë Zhdrella, unë ju falenderoj shumë që keni qenë sot bashkë me neve dhe ndatë këtë copës të historisë tuaj bashkë me shikuesit tonë, unë pa diskutim besoj shumë që është inspirem, sidomos për gjeneratat e reja që të vazhdojnë shkollimin edhe të vazhdojnë tutje edhe në karierë. Falenderit edhe për juve, po jo vështë reja të vjetër të vazhdojnë. Sigurisht që po, falenderit edhe njerë. Po shkojmë me marketing, këthejemi shumë shpejt.